Gjë. Thash, a mund vish si në varrën e vogël si të madhe, a mund vish? Po. A më sa, jo e vogla nëse shërohet për një orë, a ke drejt? Sa, pa marrë parasysh, sa, për sa do të shërohet. Ka, shumë, jo për drekën, dush ta falish drekën, shejna ma mirë të vish fash, t'i japësh mes, ta falish drekën, apo të presësh shërohet, mas një ore, apo ta falish, me abdes. Shigjo, këtë varet si të thotë mendja. A më kupton? Varet se ti nuk e dish 100%. A do të shërohet a nuk shërohet ajo. Për që kushtet si i ke. Për shembull, nëse ka, ke kushte ende ka ko, ko ke, domethonë, edhe bie fjala është e verë, edhe koha e iqindisë është e gjatë. Po edhe e drekës është e gjatë. Ke ko, atëherë nuk ka, s'ka problem, domethonë mund ta, ta presësh. S'ka nevojë për shembull mesë. Nëse është lëndimi i vogël. Shembull. A me bo po. Me bo me mes nuk ka problem nëse ta ka hangër mendja se me të vërtet i plotëson kushtet për një gjë të tillë. Ti nuk e din se do të shërohet ajo. Kom fjalën e presës, do mund ta presës sa si pak a si shumë, s'ka mund të ha mendja se mund po. Krejt varet si do të konstatojsh. Ama normal, domethonë, të ta ha mendja për shembull se shërohet atëherë, edhe do të kesh kohë, atëherë e merr. E pret. Pret. Se s'ke kohë e vish. Po. Si akshami. Vetëm nuk duhet t'i ndërlikojmë punët. Edhe? Pra, kjo ka të bëjë me Farzin, me farz ka të bëjë, me namazin, paramendoni, domethonë. Çështje serioze. Po.